Bile baba, kum pa drejtën me të thonë, janë nisë me kajt. Edhe ai moment s'më harrohet. Qika hiç s'kajke, amo qika ju kish bo trupi katran, i zi pi stofti. E kanë shti në furrë shporetit, nja 10 minuta qika, a po kan, a s'po kan. Deshtën e më mnal me fol, unë s'kom mujt mo, se në atë moment s'e kisha që të ditë foli, veç të heci, se qa që isha e lodht mo. Edhe aty kish pas mo shumë refugjatë te shpia babës. Bile baba kum pa drejtën me të thonë janë nisë me kajt. Edhe ai moment s'më harrohet. Qika hiç s'kajke, amo qika ju kish bo trupi katran, i zi pi stofti, me grof, e di apo me kshira a është e gjalla, më s'ka di. E kanë marrën edhe i kanë mshtjellë, e di me qebe edhe do po thënë që me marrë qikën, do refugjat që ishin aty, me marrë me shti n'shporet, se ko një shporet, të kallët ish konë, amo pak si asi, e kanë shti në furrë shporetit, nja 10 minuta qika, a po kanë, a s'po kanë. E kanë shti në furrë, edhe e kanë mshil derën. Furrë e shporetit, a ke po na janë, na që shi thoni, jo shporet zi përpara që janë kanë. Kur janë nisi me kajt, kush a konë aty refugjat ketë, kanë rreshë plak për gëzimit, si kjo qeli seng pështoj. E shyqyr për Zotit pështoj. Edhe burri deri në fshatin Gjërgjevdell ka qenë me mu. E që aty ndash, e di momenti ma i vështirë që burri u nalt në luftë. Unë kur e mora udhëtimin m'u nis, a beso më pkotën kamët, se s'do isha me shku, qa që më dhemtën edhe këto ushtarët më dhemshin, po edhe burri. U nal në luftë, edhe ai qëtu ka zgat nja një muj të na është i plagos në luftë. Edhe që aty të na baba em ka ardhë me mu edhe jena nis për fshatin Bllauc. Natën kena hec male. Honza rrezojke për mi, e di për më na nimu, për me pa se aty male, këtë lloç katastrofë u konë. E që aty kur kena mrri afër Bllaucës, Kamermani boshnjak i fotografojke se ka pas edhe fotografista di kish pas ato keshifshin ma të rrezikume di ma keq e fotografojshin. Deshtën e më mnal me fol, unë s'kom mujt mo se në atë moment s'e kisha që të di të foli veç të heci se qa që isha e lodht mo. Po në atë moment kur më ka bon fotografi, na para se me ra poshtë, di që më rënë mund Bllacë, kamermani besh, kish pas edhe kamermana aty, fotografojshin, dashtën edhe më mnal me fol, unë s'kom mujt me fol, se jam konë shumë e lodht. Bile baba më thojke oj bi, thojke, fol, nalu fol, bile, di. Po çfarë ti s'mujsha heq, mo heq, veç thojsha me konë të shkoj dikon e të huq në atë pushoj, qa që jam konë e lodht. Edhe në ato momente të mos s'ke mujt as me fol. Gji veç me thonën, se non stop mo qikën, mo dikur ma nisi edhe gjiksi të më dhimë, se qika non stop ka hec, ke veç, e tu hec, unë e jo në gji. Pi te shpia babës në fshatin Gjërgjevdell deri në Bllacë, se baba më ka majt për krahi, unë fëmijën e kom majt në gji, se s'kom pas unë takat. Kur i na mrrina atje afër Bllacës, na ka nalë qaty edhe maqedont, aty bike borë ftoft edhe i na nalë edhe kena kallë një zarm. Bile baba e ka kallë zarmin, se këtë nxemi pak, se ato s'do ishin më na, më na liru, çfarë ti, na blloku. Se ti edhe këto maqedont ma zi se s'do ishin më na, asi më na lanën, e kena kallë një zarm, bile unë drejtën më ta thonë, jam e di kum, e në flakim në isha kamt, më nxe, si në isha. Baba më thejke, oj bi, thejke mos se u gjegë, si në isha flakun që pasi, ke qatë që ishin ngrinë kam pistofti. Kena shku te qika mingjës, burrit, të kena nejtë edhe atë një dy javë ditë, në Shkop ajo. Mas dy javë kena shku në Tetovë, edhe aty shku në shpije pa banushme, po veç ishte shi i strehojshin, në dhe refugjat, kena nejtë dy, tre kaqe i shkon. Ka nejtë do të Prishtinës, kena pas refugjat Kaçanikët, na që i na kanën. Edhe aty kena nejtë, amo drejtën më ta thonë, s'pritsha kur me ardhë momenti me ardhë për Kosovë. Qaq mo s'e di, se s'u rrike. Kur më ka ardhur momenti që thanë m'u nis për Kosovë, s'e di mo, ma gëzim, s'e di, s'muj mo ta përshkru.